Korik u shënua rekordi global për sa i përket temperaturës mesatare të ajrit në tokë. Meteorologët thanë se vala e të nxehtit rikthehet sërish në ditët e fundit të Korikut. Ditët në vijim, vendi ynë do të ketë mot me diell dhe temperatura të cilat do të vazhdojnë të jenë rritje. Në Durrës temperaturat janë ndier mjaft të larta për shkak të mungesës së qelpërimit hapësirave publike, pasi çdo që është betonizuar. Dhe ata që janë më të penalizuar më shumë janë moshat e treta, të cilët nuk kanë asnjë mundësi ku të qëndrojnë. Ata shprehen për Adrianet Televizion se detyrohen të lëvizin vetëm në orët e para të paradites. Temperatura lartë është, por ne mundohemi me fjalë që të dalim herët mëngjes ose ndarke, po kur kemi dhe ne punë dalim tash në këtë kohë. Ne në fakt vapën e përballojmë me lëvizje edhe duke u freskuar në det ose në pishinë. Hapësirat publike duhet të shtohen, sepse njerëzit duhet, përveç argëtimit, duhet të rrinë edhe në hije. Ka dhe ndërtime që janë bërë kështu që nuk lejojnë atë, do më thënë, freskinë e kështu. Shtira është tani, vështirë, se tani njerëzit janë dhe në qikë të nga trupin nga shëndetit, janë dhe qikë të zhvilluar. Masat ajrore që do të qarkullojnë do të jenë të nxehta, por nuk do të jenë të krahasueshme me ato të mezit të Korikut. Maksimumi që pritet të arrijë temperatura do të jetë nga 39 deri në 40 gradë Celsius.